Në gjykatën speciale të Agës ka nisur përpara disa ditësh gjykimi i shkrerëve të UÇK-s, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi. Ndërsa sytë shqiptarëve janë sërish në Agë, është ngritur pyetja: a mund të shmangë ngritja gjykatës speciale? Adri Nurellari, ish-këshilltari Thaçi dhe Veseli, shpjegon se presioni në atë kohë ishte tepër i madh si nga brenda vendit ashtu edhe nga faktori ndërkombëtar. Nurellari kujton se ndërsa qeveria kishte për të votuar gjykatën i qershor dhe votimi po vonoi, pati një ngrirje të procesit të antarësimit në UNESCO. Ai përmend një perde ftohtësie nga ndërkombëtarët që sipas Nurellarit ishte një kërcënim i vërtet. Nga një anë ishte rreziku për të dëmtuar Kosovën dhe për të lënë përshtypjen sikur po fshet diçka dhe nga ana tjetër ishte edhe presioni i jashtëzakonshëm i brendshëm, u shpreh ai. Nurellari shpjegon se ngritja e gjykatës ishte një akt i jashtëzakonshëm sakrifice që rrezoi edhe disa pretendime që ishin ngritur nga faktorë të brendshëm aso kohe.